Ish kryetari i komunitetit musliman në Shqipëri, doktor Skënder Bruçaj, ndodhet këtë muaj në Shtetet e Bashkuara në kuadër të programit prestigjios Fulbright. Kemi kënaqësinë që zotin Bruçaj ta kemi sot të ftuar në programin ton ditarik. Zoti Bruçaj, mirëserdhët. Mirësevgjeta, faleminderit. Zoti Bruçaj, para se të ndalemi tek gjendja e komunitetit musliman në Shqipëri, a mund të na flisni pak, na tregoni për programin Fulbright për të cilin ju ndodheni këto kohë në Shtetet e Bashkuara? Për mua është një kënaqësi e veçantë që jam pjesë e programit Fulbright. Është një program studimor, postdoktoral, që jep punësi studiusve të angazhohen me universitetet prestigjioze në Amerikë. Unë jam i afiçuar me Universitetin Georgetown, të jep punësi të shkëmbim eksperiencash, të studiosh, të dhosh, të njohësh me akademik të profilëve të ndryshme. Është një mundësi e mirë për të marrë një eksperiencë të kjo universitetet prestigjioze amerikane që ja vlen e kjo eksperiencë për që një shemë konkrete dhe për të transmituar në Shqipëri në universitetin aty ku unë jam i angazhuar. Zoti Bruçaj, këtë javë presidenti i Turqisë Erdogan ishte për një vizitë zyrtare në Shqipëri ku mes të tjerash pururoi edhe restaurimin e xhamisë të mbetur në Tiranë. Por ajo që ra nësyshe se komuniteti musliman shqiptar nuk ishte i ftuar në këtë aktivitet. Si e shpjegoni ju një gjë të tillë? Me thënë të drejtën, në gjithë shqiptar është minjohës dhe i Turqisë për investime që ka bërë në Shqipëri, që është gjetur pranë në kohë të vështira, dhe kjo është një fakt që askush në mohon, në më thënë e i minjohës për atë. Fakti që në inaugurimin e xhamisë të mbetur të ishte prezente dhe kryetari i komunitetit musliman të Turqisë dhe nuk ishte asë një profesus nga komunitetit musliman, normalisht që është një akti i shëmtuar, unë them që është një turp i protokollit të shtetit shqiptar në fakt parë, unë mendoj si atill, po unë besoj që më në vështirësi është ndje vetë dhe kryeministri Shqipëri Zoti Edi Rama, se imagjinojeni si një shtëpi që ti e zot shtëpia dhe të vinë një mysafir që të ka ndihmuar, ti don ta se i disësh mirë me të, po ai ka shumë huqe dhe teka, edhe ti e toleron e menaxhon dhe bën një sakrificë në mënyrë që mysafirin ta përsjellësh, domethënë në këtë format. Por kësaj rallu zgjodh që sakrifica të bëjnë në kurrisë të komunitetit musliman të Shqipërisë. Por gjithsesi u mendoj më mirë ka qenë që s'ka qenë prezant komuniteti musliman i Shqipërisë në atë lloj inaugurimi. Vetëm inaugurimi xhamia nuk mund quhej, më tepër ishte një miting politik i organizuar nga partia Erdoganit, domethënë mënyra formati si të ftuarit ishin ardhur nga Kosova, nga Maqedonia, parullat ishin nga njëjtë dorë. Është pretar keq kur një simbolik fetare siç është inaugurimi i xhamisë përdoret për agjentën politike të një shteti të huaj. Çfarë lidhje ka komuniteti musliman shqiptar me institucionet fetare të Turqisë? Momentalisht de facto nuk mendoj që ka një komunikim të mirëfillt institucional. Për vetë faktin kjo nuk është sqaruar asnjëherë, domethënë. Por ne shohim qartë që institucionet shtetërore turke, domethënë, ky nuk është incidenti i parë, domethënë ka incidente të ndryshme që bëhen në formatet për të krijuar edhe një destabilizim të bashkisë islame në Shqipëri, domethënë, edhe për të ulur edhe kredibilitetin e institucionit të komunitetit musliman në shqiptarët. Kur mendojmë që ne jemi në prag të 100 vjetorit të themelimit që komuniteti musliman po përgatitet të festojë themelimin e komunitetit musliman të Shqipërisë dhe ne që me vetësia e xhamisë shqiptare duhet të jetë, domthonë, autonomia e xhamisë shqiptare duhet të jetë pjesë e strategjisë kombëtare të shtetit shqiptar. Ne diskutojmë tani se si duhet ta mbrojmë komunitetin musliman nga influencat e huaja. Domethënë që kjo është një detyrim kushtues për shtetin shqiptar që të bëjë pamundur që të mbrojë jo vetëm autonominë e komunitetit musliman të Shqipërisë, por çdo komunitet fetar, sepse është në të mirën e stabilitetit të shoqërisë shqiptare, në të mirën e harmonisë ndërfetare, bashkëtesë ndërfetare, dhe kjo është për të ardhur keq që imponohet diçka e tillë edhe në këtë rast për shembull, dhe është diçka jo e këndshme, jo e hijshme që ka ndodhur domethënë. Zoti Erdogan u kërkoi autoriteteve shqiptare që të shpallin luftë dhe i paktu u shpreh prerazi për këtë, atyre anëtarëve të organizatës FETÖ, të cilat Ankara i cilëson si terrorist dhe përgjegjëse për grushtjen e shtetit të vitit 2016. Ai deklaroi se gülenistët janë sot të pranishëm në disa fusha, si arsim, shëndetësi, por dhe në institucionet fetare. Si qëndron e vërteta sipas jush? Në qoftë se do të bëj një lidhje me simbolikën e shpirtit të autonomisë të një kombi, është parlamenti i Shqipërisë, ashtu siç e kemi me ato përfaqësues.
edhe presidenti Erdogan aty vuri një parakusht të miqësisë të vazhdimit të tij dorëzimin e golonistëve. Domethënë edhe është një formë presioni që ju bë parlamentin Shqipëri për dorëzuar golonistë, ashtu golonistë ato që janë prezente. Unë mendoj, imagjinoni se çfarë presioni bën Erdogani o bashkëpunëtorët e Erdoganit, shoqatave, fondacioneve, medias që sponsorizohen nga ato shoqëri civile, në mënyrë që të krijojnë një lloj destabiliteti ose të sjellë një sherr që është në Turqi që ne nuk e dimë se çfarë ka ndodhur, të ia sjellë shqiptarëve, miqve ose dashamiqve, miqve të tij. Unë kam një lloj parametri për sa i përket Lëvizjes Gülen ose kjo feto është organizata imagjinare që mendoj që presidenti Erdogan e ka nxorë në mënyrë që të mposh gjithë kundërshtarët e tij në Turqi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe asnjë vend i Bashkimit Evropian Lëvizjen Gülen nuk e pranon si lëvizje terroriste. Një pjesë e mirë atyre që anëtarët e lëvizjes së Gülen marrin shpejt azil, pranohen në shoqëri, jepet mundësia që kontributin e tyre ta kenë në shoqëri. Ku është për mua edhe për gjithë shqiptarët kjo është një çështje shumë e hapur. Cili vend evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës donte që anëtarët e një organizatës terroriste të ketë në gjirin e vetë të shoqërisë, të mbrojë, të mbështesë, të japë mundësi të integrohen në Shqipëri. Kjo është një luftë personale e presidentit të Turqisë me diçka imagjinare që çdo kush që kundërshton atë e fut në këtë lloj kategorie. Komuniteti musliman i Shqipërisë, në komunitetin musliman i Shqipërisë nuk punon as i turk. Janë të gjithë shqiptarë. Edhe luftojnë dhe punojnë për kontributin, për të rritur kontributin e shoqërisë, edhe për të rritur edhe mirësitë ose si thua, për dhën efekt që bashkëtesa më ndërfetare të rritet njëkohësisht edhe të jetë pranë besimtarëve shqiptarë në shërbesat e tyre shpirtërore që kanë. Domethënë edhe prandaj me që përfaqësojnë diçka shpirtërore, edhe heshtin ndaj gjithë këtyre tematikave politike që dojnë t'i përfshin antarët e komunitetit musliman Shqipërisë në opinionin publik. Edhe një pyetje e fundit, çfarë po ndodh me xhamin e namazgjas? Punimet janë ndërprerë. A është kjo një formë presioni që Ankaraja po ushtron përsëri mbi komunitetin musliman? Fillimet e punimit ishin atëherë kur isha unë në detyrë kryetari i Komitetit Musliman të Shqipërisë dhe në një vizitë që pata zyrtare në Turqi, i pata thënë atëherë ish kryetarit të Komitetit Musliman të Turqisë, Gyrmezit, që duhet të filloni punimet e xhamisë namazgjas, se unë për vete kam kontribuar, domethënë ose me këtë paret më mbrapsht ose filloni punimet. Edhe janë bërë disa herë thirrje në Turqi dhe xhamia namazgjas bëhet jo me fondet e qeverisë turke, por me ndihmën e vëllezërve musliman turq. Dhe xhamia duhet mbaronte për 2 vjet, por ka pothuajse 7 vjet që vazhdon dhe nuk mbaron. Besoj që kontrata e Dianetit, e Komunitetit Musliman Turqisë për ndërtimin e xhamisë këtë verë mbaron. Në qoftë se ato nuk do ta mbarojnë, Komuniteti Musliman i Shqipërisë i ka forcat e duhura dhe mundësitë e duhura për ta mbaruar xhamin e namazgjas. Xhamia është një objekt kulti, nuk mund të bëhet pjesë asnjë pazari politik, nuk mund të bëhet pjesë asnjë strategji kombëtare të një shteti të huaj për të rritur influencën e vet. Është një objekt kulti, është një objekt lutet Zotit, është një objekt që duhet të jetë larg këtyre polemikave dhe më vjen keq që është bërë pjesë e këtyre polemikave xhamia namazgjas, që është një ëndër e gjithë shqiptarëve për shumë dekadash. Edhe askush nuk ka të drejtë që këtë ëndër ta shtyjë ose ta përdorë për qëllimet e veta politike. Doktor Bruça, ju faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.